Mundësi që garon për Shqipërinë, Çermen Valjev nuk ja ka dalë të kalojë në gjysmën finale të Paris 2024. Mundësi me origjinë ruse është në poshtë në çeyrtfinale nga sportisti nga Uzbekistani, Yamalov. Valjev kaloi parë në avantazh duke marrë 2 pikë, por më pas Uzbeku ktheu situatën në favorin e tij duke kthyer rezultatin në 3-2. Valjev më pas do të barazonte dhe do të përmbyste rezultatin duke kaluar në shifrat 5-3. Gjithsesi, sportisti që përfaqësoi Shqipërinë nuk ja doli të administronte këtë rezultat, teksa në sekondat e fundit kundërshtari mori disa pikë, duke kaluar në avantazh 6-5. Tashmë fati i Valjev do të varet nga mundësi uzbek, i cili nëse shkon në finale do të çojë mundësi që përfaqësoi Shqipërinë në ndeshjet për medaljen e bronzë.